أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أكرمنا بالإيمان وعزنا بالإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام. Falendrojmë dhe madhrojmë Allahun e lartësuar që na nderoi me iman, na lartësoi me islam dhe na bëri prej ummetit pejgamberit Muhammed alayhi salatu wassalam. Kemi folë në derset e kalume se besimtari në rrugën e Zotit mundet mu prangos prej disa kurthave, mundet mu prangos prej disa rjetave. Të parën që kemi përmenë në dersin e parë, u ka në el-ghafletu, shkujdesja. Edhe pse është në rrugën drejt Zotit, besimtari mundet me ra në shkujdesje, edhe kështu prangoset. Kurtha e dytë në të cilën besimtari mundet me ra, është sipërfaqësia. Mundet me ra në sipërfaqësi ose trivalitet, edhe sot e kemi kurthën e tretë në të cilën besimtari mundet me ra në rrugtimin drejt Zotit, e që është kufizimi i tufës, kufizimi i rrethit, kufizimi i turmës. Fillimisht, njeriu është krijesë sociale. Allahu ka kriju si krijesë që jeton në rrethin e tij. Madje Allahu në Kur'anin e Kerim e përmend se prej shajave të madhërisë së Zotit është që njeriu t'i ka bë rreth. Thot Allahu në surën Furqan: "Wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashara." Është ai Allahu që për një pikë uje krijoi njeriu. "Faj'alahu nasaban wa sihra." I ka bë nesebe, gjanologji, familje, wa sihra edhe miqasi. Wa kana rabbuka qadira, e Zoti yt është i gjithëmundshëm. Pra argument që ka Zot është pikërisht që njeriu ka rreth. Mirë, po ka njëherë njeriu, ose me ngushtu rrethin besimtari, ja sheh sherrin këtij rrethi. Ka njëherë njeriu bjen prej e këtij rrethi që rrethon. I bëhet pengesë atij, duke u mundu me u përshtat me rrethin, duke u mundu me u pajtu me ata që ka për rreth tij, çalën drejt rrugtimit drejt Zotit. Kjo quhet konformizëm me turmën, duke u mundu me qenë konform me ata që i ki për rreth. Kjo si cilësi, realisht është edhe tek kafshët. Mas shumë të që është prezente, është tek delet. Delet e kanë si cilësi ose si instinkt, që quhet instinkti i tufës. Ato shumë kollaj e pasojnë njëna tjetrën, pa analizu se çka të ba ajo e para. Kjo na kujton një ngjarje që ka ndodhur në Turqi në vitin 2005. Një fermer ka qenë me delet e tij në male, edhe një dele i bjen nga shpati i malit, i bjen në prunë. Pas asaj dele bien edhe 1500 dele tjera. 1500 dele, e pasojnë një dele që ka rëshit edhe është ra në pronin që ka qenë afër tyre. Kjo quhet pra ndjekje pa arsye. Kjo quhet ndjekje në mënyrë instinktive. Kjo është si cilësi e kafshëve, pra e deleve, mirë për subhanallah është edhe njerëzve. Kjo që e bën mësillë hymje, na jep me kuptu pse ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ma ba'atha Allahu nabiyyan illa wara al-ghanam." Nuk ka ndodhur që Allahu me çu pejgamber vetëm se për një kohë ata pejgamber të kenë qenë çobana. I kanë ruajtur delet për një kohë, masa ne i mba dhe pejgamber. Pse kjo që Allahu me i përgadit, me i thonë qashtë të qysh jeni merë me delet, tash dohën më merë me njerëst. Qashtë të qysh jeni mënu me i bind delet që nuk bën me pasu njanën që ka shku gabimisht edhe ka ra në pru, ashtë do të mënu me i bind njerëzit që mos me i pasu gabimisht të tjiret. Shiko Ibrahimin a.s. A i djalosh me mendje presi, me logjik të pastërt. Shiko se si ka thirr popullin e tij. Thot Allahu në Kur'an: "Qala hal yasma'unakum idh tad'un." I ka thënë Ibrahimi popullit të tij: "Këta idhuj që ju po i adhuroni, hal yasma'unakum idh tad'un." A ju dëgjojnë juve kur ju i thirrni? Vazhdon, thot: "Au yanfa'unakum au yadurrun." Ose a ju kanë sjell diçka hajër, ose a ju kanë sjell diçka sherr.
Tash argumenti është shumë logjik. Shikoj përgjigjen e popullit të tij, thon qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yafalun. Ata thanë jo, po çështoj kemi gjetë paraardhësit tanë. Që kjo është pasimi i verbër i turmës. Pa pikë logjike, Ibrahim a.s. i ka dhënë argument logjik, ka thonë a ju dëgjojnë jo, a ju sillen hajër jo, a ju sillen sherr jo. E pse po ja adhuroni? Nuk e dim, ama çështoj kemi gjetë baballar tanë. Kjo është kotësi e madhe për ato që ka pak logjik. Andaj Ibrahimi, duke u mundu me zhvillu mendimin kritik, mendimin e shëndosh, logjikën e shëndosh, çka ka bëjë deri në ngjarjen i ka thyer idhujt. Edhe në fund të ka vendosur sopatën tek idhulli i madh. Edhe u shku, ka rënë në shtratën e tij. Kur ju në shku ata i kanë thonë, a i ke thyti idhujt, çka i ka thonë ai? Pyetën e ata të madhin. Ata i kanë thonë, po ti thume nuk kisu ala ruusihim, e kanë shëshit me kokat e tyne. Ju nalë pak ju më kujtohen. Edhe i kanë thonë, laqad alimta ma haula yantiqun, po ti e din se këta as me folë së në folin. Ta atëherë përgjigja e Ibrahimit është kjo. Qale afata'budun min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Por Zotin, qysh po ja adhuroni ata që as nuk folin, as nuk sillen hajër, as nuk ju sillen sherr. Uffil lakum. Of me det për juve. Wa lima ta'budun min dunillah, dhe për ata që ja adhuroni në vend të Allahut. Pra, njeriu është i prirur me adhuru. Njeriu është i prirur me ndjek. Njeriu është i prirur me pasu atë që e sheh me sytë e tij. Atë që e sheh përreth tij. Këta e dinin ngjarjen edhe me Benu Israil. Kur i ka shpëtuar Allahu pe faraonit, edhe posa kanë kalu detin, wajawazna bi bani Israil al-bahr, kur ja kemi kalu Benu Israilve detin, thot Allahu e kam pa një popull duke adhuru një pemë. Duke adhuru një pemë. Edhe kur e kanë pa, ju në shku të Musa i kanë thonë, ij'al lana ilahen kama lahum aliha. A ka mundësi edhe na me pat një qësi Zoti. E kanë pa shkupin që është bërë gjarëpër, e kanë pa detin që është shah, e kanë pa mbytjen e faraonit. Ama në momenti kur e kanë pa edhe një pemë të adhruju, ka duke interesant, e hishme. Kanë thonë, ij'al lana ilahen, hajt, nashta na i bën e të një qësi Zoti. Pra njeriu mundet me ra në shirk veç duke pa, duke ndjek turmën. E njëjta histori na përsëritet sot. Pyetet ti një djalë të ri ose një vajzë të ri, pse e vendos pemën e krishtlindjeve në shtëpinë e tij ose të saj? Përgjigja është, çështë e kemi pa. Çështë e kemi pa në televizor, e kemi pa në rrjetet sociale, veç kaq. Kadhalika wajadna aba'ana. Çështë e kemi gjetë. Që kjo është përgjigja që njeriu mundet me dërgu në humbje të madhe. E besimtari duhet më ushtriru prej turmës, prej presionit social, prej rrethit të tij, nëse ai rreth është në kundërshtim me ata që na ka mësuar Allah. Shikoj se si mëson Allahu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot Allahu në Kur'an, kul innama a'idhukum bi wahida. Thua ja Muhammed, unë ju këshilloj me një gjë. An taqumu lillahi, të ngriteni ju për hir të Allahut. Mathna wa furada, dy nga dy ose një nga një. Thumma tatafakkaru, dhe pasaj ndaj të mendoni sinqerisht. Ma bi sahibikum min jinnah, shoku juaj nuk është i çmendur. Shikoj pjesa thumma tatafakkaru dhe pasaj ndaj mendoni. Para se marr deri te kjo pikë, Allahu për na i përmend 3 pika që kush i bën është i lirë prej turmës përreth tij. E para tha Allahu, an taqumu, ngrituni. Kuptoje seriozitetin e çështjes. Çështja e dinit, çështja e fesë, është mesele e madhe. Kjo nuk folet, po thot Allahu tu kanë ulën, tu kanë shtrit. Kjo nuk diskutohet, tu pi çaj. An taqumu, ngritu, kuptoje seriozitetin, se e ki veç një jetë, nuk t'jepet mundësia e dytë. Kjo jetë ka me dërgu fariqun fil jannah, një pjesë në xhenet, wa fariqun fis sa'ir, një pjesë në xhenem. An taqumu, ngrituni, kuptoni seriozitetin. Kushti i parë, pika e parë. Pika e dytë, lillahi, për hir të Allahut. Nëse njeriu ngritet
po nuk ngritet për hir të Allahut, gjithë ka me kanë indikum për i rrethit që ka për rreth tij. A nëse ngritet për hir të Zotit, çka intereson çfarë thonë rrethi? Ai kanë thënë pejgamberëve të çmendur, i kanë thënë poet, kanë shpif për ta. Mirë, a u kthin herë pejgamberi sa më mirë me ta? Bile Allahu i tha, as mos u mërzit, hiç ktheja shpinën, pse se e ngrit për Allah. Sot e kemi problemin me njerëz që duket që ngritjen nuk e kanë bash për Allah. Çataj tani ai ngushtohet, i vije keq, kur vjen puna me fal namazin dikun, i vije keq se ngushtohet për i rrethit. Se ngritjen është ai që nuk e ka bash sinqerisht për hir të Zotit. Pika e parë ngrituni, e dyta lillahi për hir të Zotit, e treta methna wa furade, 2 nga 2 ose 1 nga 1. Pse jo më shumë? Pse Allah po thotë kur të falni për fe edhe diskutoni, thotë 2 nga 2 ose 1 nga 1. Përgjigjen e jep Zamahsheriu, edhe jep El Alusi, për mufesirëve të hershëm. Këta kanë thonë, Allah i lartësuar po thotë ngrituni 2 nga 2 ose 1 nga 1, shkaku që vendimeve të mëdha, kur njeriu i merr, njeriu t'i vjen qetësi. Nëse dojna që vendimi me kanë racional, i logjikshëm. Mundet me kanë veç vetë, ose eventualisht vetë i dyti, po thotë Zoti. Nga se nëse ka ma shumë, thotë Zamahsheriu, sa ma i madh është numri i njerëzve, atëherë masa ka me ndiku në vendimarrje. Edhe a keni pa kur bëhet kallabllak njeriu s'u merr vendim, thotë pritni pak. Duhet për një me shëshit vetë. Andaj thotë Allahu, ngrituni 2 nga 2 ose 1 nga 1. Kush e realizon këtu 3 pika, thumma tatafakkaru, pastaj mendoni thellë. Mendoni lirshëm. Shikoj çka thot Allahu në surën Hujurat. Për ata që thrasin pejgamberin alayhis salam jashtë shtëpisë së tij. Thot Allahu në Kur'an: Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Me të vërtetë o Muhammed, ata që të thrasin ty nga jashtë mureve, ju në shku në xhami tek pejgamberi alayhis salam, edhe kur nuk e kanë gjetë pejgamberin alayhis salam në xhami, e kanë thirr për jashtë mureve, për xhamis. Se kanë ditë që pejgamberi sa më është brenda shtëpive të tij. Thot Allah që ta që po të thirrin për jashtë mureve, aktharuhum la yaqilun, shumica aty nuk mendojnë, nuk logjikojnë. Pse ka thonë Allahu shumica e jo krejt? Se një pjesë për atyre që të thrasin jashtë mureve mendojnë, logjikojnë, po kanë ra prej e turmës, kanë ra prej e rrethit, i kanë po që po thirrin, pejgamberi sa po i përgjigjet, tani pa vedije, edhe ata kanë fillu me thirr pejgamberin alayhis salam, e pejgamberi sa i është përgjigj. Se besimtari bie në gjuna, edhe devjen shkaku i rrethit, shembulli më të mirë e kemi në Ebu Talibin. Xhaxhain e pejgamberit alayhis salam. Ai krejt pasurinë e ka shkri për pejgamberin alayhis salam. Edhe në fund, kur ka shku pejgamberi alayhis salam te shtrati i tij, ka thënë o xhaxhaja, thuje veç një fjalë. Beso, nuk i ka besu. Mirë, a ka ditë Ebu Talibi hakun? Sigurt e ka ditë. Madje i ka disa poezi, a që lavdon pejgamberin alayhis salam, sa që ka pa dietar që kanë thonë, na ka shti me dyshu qysh ky njeri si ka besu pejgamberit alayhis salam. Madje thot në njërin prej poezive të tij, dhe me të vërtetë unë kam ditë se dini më i mirë është dini i Muhamedit. Mirë, po mos më qenë që njerëzit kishin me më akuzu mu, unë kisha me pasua. Pra, ai e ka ditë, prap ka rënë në gjuna, shkaku i turmës se ka qenë për rreth tij. Të njëjtën gjë e bojnë muslimanët sot. E din që është haram, e din që nuk lejohet, mirë po prapë e shet duke e kry. Pse kjo? Shkaku i turmës. Po e din edhe e pason. Thot pejgamberi sa në hadith që keni një këtë për juve. La tattabi'anna sunana man kana qablakum. Keni me pasu, keni me ndjek, thot traditat e atyre që kanë qenë para juve. Thot hadhwal kudhati bil kudhe. Pik për pik. Keni me pasu ata që kanë qenë para juve. Hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Sa që dhe po të hynë ata në vrimin e hardhucës, ju kishit me hy pas tyne. Mirë,
termi që e ka përdorur pejgamberi sa vrima e hardhucës. Vrima e hardhucës është vend komod, është vend rehat, është vend i ngushtë, është vend i dytë, dab, i thonë asaj hardhucës së madhe, ajo edhe kundërmon. Thot pejgamberi sa jo, të e pa gjerësinë e Islamit, të e pa të rahatinë e dinit tuaj, të qenë rahat në ato që i përjavla unë, në Koran edhe në Sunet, keni me hynë për vrima, që edhe ju e dini që ato janë të ndyta, po keni me i pasu. Edhe ju e dini që mena aty në s'keni me kanë rahat, po keni me i pasu. Arsyeja veç duke pa. E pejgamberi sa nuk i ka leju shokët e tij që më u bë pasues së verbër, po i kanë nxit që me pasu hakun. Thot pejgamberi sa në hadith: La takunu imma'atan, mos u bëni pasues së verbër. Imma'atan vjen për fjalës arabe ana ma'ak. I bjen unë jam me ty. Imma'atan, mos u bëni për aty që krejtve i thojnë unë me ty jam. Me kënd të takohet, thot unë me ty jam. Ana ma'ak, unë jam me ty. La takunu imma'atan, mos u bëni pasues së verbër. Thot taqulu in ahsana an-nas ahsanna. E me thonë nëse njerëzit bajnë mirë, mirë po bajnë edhe na. Wa in zalamu zalamna. E nëse njerëzit bajnë zullum, çashtu kena mja bëna. Mirë po thot pejgamberi sa walakin wattinu anfusakum. Mirë po shtrydheni, mundoheni veten tuaj. Thot in ahsana an-nasu an tuhsinu. Nëse njerëzit bajnë mirë, bëni mirë edhe jo. Thot wa in asa'u fala tadhlimu. Nëse njerëzit bajnë keq, ju mos bëni zullum. Pra mos u bëni pasues së verbër, mirë po bëheni pasues së hajrit. Ka se ti s'ki mundësi me kënd takohesh mi thonë një me ty. Nuk mundesh me i patë mirë edhe me punë të mirë, edhe me Muhamedin a.s. edhe me Abu Jahlin. S'mundesh kur takohesh me ta mi thonë unë jam me ty, kur takohesh me ati mi thonë edhe me ty jam. Mirë po thot bëheni pasues së hakut edhe të vërtetës. E kjo është e vërtetë që njeriu ka mund diku patjetër për rrethanave në të cilat gjendet. Përmendet ka qenë një halife Abdul Malik ibn Marwani. Koha Abdul Malikut ka qenë kohë fitnëve, janë mbyt njerëzit, në kohën e tij ka qenë Haxhaxhi, Ali, të lashe ka pat bota Islamin atë kohë të shumta. Thonë dietarët, në kohën Abdul Malik ibn Marwanit, kur janë ngritur njerëzit në mëngjes, kanë pyet, kush u vrasët? Kush u kryqëzuesët? Çka ndodhi sot, se ka qenë kohë fitnë? Thot pas ti ka ardhur halife Sulejman ibn Abdul Malik. Walid ibn Abdul Malik, djali i tij. Kur ka ardhur ky Walidi ka qenë i dhënën pas kulturës, pas ushqimeve, pas luksit. Kanë filluar njerëzit me pyet njëri tjetrin çdo mëngjes, me çka po ushqehesh ti? Me sa gra je i martuar? Se till ka qenë koha. Mas ti ka ardhur halife Omer ibn Abdul Aziz. Çata njëjtë njerëz kanë pyet me sa gjuza ke falë sot namaz natë. Rreth e bën diçka tillë. A ke nxjerr zakatin? A ke dhënë sadaka sot? Njëri patjetër ka mund diku për rrethit e tij. Mirë po besimtari duhet me menaxhu me situatën. Nëse ka rrethin që ndikon për të mirë, duhet me qëndru në të. Nëse ka rrethin që indikon për të keq, duhet mu largu për ti. E kemi përmend të Riyadus Salihin, nëse se keni harru, ngjarjen e atij personi që i ka mbyt 100 vet. Çai ka thonë ai personi mirë, masi që ka mbytë 100-ën, i ka thonë: "Ukhruj min al-qaryati al-khabitha allati anta fiha." E ki përbërç nëse don me ta pranoj Allahu tauben, largohu prej këtij qyteti të dytë që ti je brenda tij. Edhe shko te qyteti i mirë, ku ka njerëz të mirë, wa abudullaha fiha, adhuroj Zotin çatje. Se ti nuk mundesh me adhuru Zotin që të rreth në të cilën je. Teubeja jota nuk mundet mu pranu përderisa je shoqëruar me çeta njerëz. Ukhruj që ki për detyrë ik, largohu. Kështu që besimtari e ka për detyrë veten e tij me shoqëruar me një rreth që e afron me Zotin. Nga se nuk ka maran për njeriu, sidomos nëse e ka imanin e dobët, se sa presioni që ja bojnë shoqënia. Se sa presionin që ja bojnë njerëz. Tash më ndalën në ndihmë përveç vetes, po më ndalën një vllau ton që është i ri në Islam, udhëzuar, e kemi përbërsh me i dalë ndihmë, mos me lanë presionin e çati rrethit, po me marr në rrethin ton. Thot Aisha radhiyallahu anha, kur ma lavdëron te pejgamberi sa Hatixhen, un i thash,
mos e lavdro atë plak pa dhëmb. Këti ka zëvendësu Allahu me disa më të mira. Thot, ka thonë pejgamberi alayhis salam, ma abdalani Allahu azza wa jall khayra minha. Thot, jo, Allahu s'më ka zëvendësuar mua me më të mira se Hadixhen. Pse ja Rasulullah? Thot, qad amanat bi idha kafarani an-nas. Kur si harroj, ajo më ka besu kur njerëzit më kanë mohuar. Zor është me të mohu njerëz. E pejgamberi son thot, kur si harroj Hadixhen se kur kretë më kanë mohu, ajo më ka besu. Thot, kur kretë më ka përzan, ajo më ka afru, edhe më ka dhënë krejt pasurinë e saj në dorën time. Pra pejgamberi son se ka harru Hadixhen, shkaku i presionit që ja kanë bë shoqënia, e ka gjetë rahatin tek Hadixha. Kështu që kemi për detyrë që në mesin tonë, nëse kemi vëllezër që vetë sa kanë hyrë në Islam, me nejt gati. Këtë mësim na ka dhënë Abdullah ibn Mesudi para 1500 vite. Thot Abdullah ibn Mesudi, kunna idha faqadna al-akh. Kur e humbisnim prej syve ndonjë vëlla. Shikoj shprehjen, thot, ataynahu. I kemi shku atij. S'kemi pritaj me ardh. Ataynahu, kemi shku tek ai. Thot, fa in kana maridan, kanat iyada. Nëse ka qenë i smur, e kemi llogarit vizit të smurit, që kemi obligim. Thot, wa in kana mashghulan, kana aunan. Nëse ai ka qenë i nxënën me punë, i kemi ndihmu. Thot, nëse nuk ka qenë asnjë prej tyre, kanat ziyaratan, ka qenë vizit e thjeshtë. Pra Abdullah ibn Mesudi po thot, nëse të mungon vllau, edhe nuk e sheh disa ditë, shkoj. Shkoj sa i mundet me pas në telash, që ti nuk e din. E kjo telash për telash e më të madhe është presioni turmës për rreth tij. Pra e para zgjidhje është që më urrëthu me ata që e ndajnë të njëjtin preokupim. Me ata që e kanë dert dinin, me ata që e kanë dert fen. Tjetra që na shpëton për këtij presioni është me i kujtu në rrugën e kunaina. Thot Ibn Qayyim al-Jauziyja. Thot ilejke wa tariq al-haq. Thot ki kujdes, mos devija për rrugës së vërtet, edhe thot hiç mos u mërzit për pakicës së xhanit ta. Edhe vazhdon thot wa ilejke wa tariq al-batil. Edhe ki kujdes e mos e ndjek rrugën e kot, edhe nëse sheh shumë njerëz që pasojnë atë. Thot wa kullama istawhashta fi nafaradik fandur ila ar-rafiq as-sabiq. Thot sa herë ndihesh i vetmuar në këtë rrugë, kujtoj shokët që ta kanë parapri. Sa herë ndihesh i vetmuar këtë rrugën e dinit, kujtoj se i ki të shok, po tjetër që si ki kështu në jetën reale, ta kanë parapri. Kujtoj e pejgamberin alayhis salam. Edhe ai ka qenë i vetmuar. Kujtoj pejgamberët e Zotit, kujtoj Abu Bekrin, kujtoj Omerin. Njerëz të mirë, a kanë qenë pakicë çdo herë? A kanë qenë që ata të paktë çdo herë? A kanë qenë që ata të vetmuar çdo herë? Por Ibn Qayyim po thotë ilaçi për mos më u dorëzu prej presionit shoqëror është me i kujtu shokë që ta kanë kaluar këtë dinë. Kujtoj Imam Neveviun. Kujtoj Ibn al-Qayyim al-Jauziyyan, kujtoj Ibn Taymiyyah, që këta kanë vdekur në përburgje, kanë vdekur të maltretuar. Andaj ilaçi i kësaj është me i kujtu ata që janë përpara neve. Shikoj çka i thot Allahu në Kur'an pejgamberit alayhis salam. Isbir ala ma yaqulun, dora para se çka po thojnë ata, wadhkur abdana Davude, dhe kujtoj robin ton Davudin. Çfarë lidhje ka dora ajo për të cilën ti po akuzohesh, edhe kujtoj Davudin. Ka lidhje dhe shumë të madhe. Ti dora se çysh të çysh i duke duru ti, ka duru edhe Davudi alayhis salam. Dora se çysh të çysh i të duru ti, kanë duru edhe pejgamberët përpara teje. Kujtoj e çysh sa Ibn Qayyimi shok që i ki përpara. Kjo njeriu t'ja mundson që me kuptu hakun. Andaj thot njëri prej shkrimtarëve amerikan, thot sa herë që e sheh veten në anën e shumicës, dije që ka ardhur koha me ndryshu. Ky e ka thënë shekullin e 20. Ama Allahu që 1500 vjet e ka thënë hala më mirë. Thot Allahu në Kur'an: "Wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah." Nëse i bindesh shumicës që gjenden në tokë, ti ke me deviju për rrugës së Zotit. Që 15 shekuj, ka thonë Allah këta, nëse i bindesh shumicës, ti devijon.
Andaj thot Aliu radiallahu anhu, edhe na duhet mu eduku me fjalët e tij. Thot an-nasu thalatha, njerëzit janë 3 grupe. Thot nuk ka të katërt. Njerëzit janë 3 lloj. E para thot fa'alimun rabbani, alimi, dietari i cili punon me ilmin e tij. Grupa e parë. Grupa e dytë thot wa muta'allimun ala sabilin najah, ai që mëson edhe mundohet me ndjek rrugën e shpëtimit. Edhe grupa e tretë wa hamajun ri'aun, alimi që punon me diturinë e tij, ai që mundohet me mësu edhe me ndjek rrugën e shpëtimit, e thot pjesa tjetër është turm, ndjekës të çdo gojdhëne. Çka të flitet i besojnë. Çka dëgjojnë e pasojnë. Vazhdon Aliu thot itba'un kulli naqin yamiluna ma'a kulli rihin. Çdo frym që fryn ata kthehen prej saj. Janë njerëz që kanë boshllok brenda tyne, edhe mundohen tani me ndjek njerëzit. Kështu që besimtari nuk është prej grupës së tretë. Ose është alimun rabbani, njëri që din edhe punon me ata që din, ose është muta'allimun, mundohet me mësu edhe me ndjek rrugën e harit. Pra besimtari është njëri që e pason diturinë edhe jo turmën, edhe që e pason nurin e qiellit e jo të tokës. I tillë besimtar është i çliruar prej turmës edhe prej presionit të saj, edhe i tillë është i lirë për ma adhuru Allah. Lutem Allahun që më na bë prej të tillëve ya Rabbel Alamin. Subhanak Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.